tani, e boni për mua. Disha, po tani. Shko mirë muhabeti, po s'kam gjë. Tani që kam Brikena, se Brikena nuk ka thënë është dashuri im Mateo. Pse e boni këtë gjë? Domethënë, ashtu e mendova, po ta shpjegoj para. Ashtu u shpreha se mendova se e bone për këtë. Kur u hap dera, që erdhi Miri, që ti erdhe, unë isha ke dera. Edhe ti përqafove Mateon edhe hik, edhe prita! Tash okej, më thonë që bone, si e, ti se bone këtë gjën edhe. Aty unë pastaj e vulosa që okej, kjo ka i gjë me mua. E thash okej, po që ka Brikena me mua? Jo, fare, zero, ke keq kuptu. Se kam përshëndet Selinin, se ja kam përshëndet nuk... Atë veç e kam Okej, po nga që ke fol edhe ju njifeni, se keni njifeni, keni nejtë më një shtëpi edhe është ndryshe se Selini, jam ndryshe unë. Edhe pastaj i thash Mateos, thash jashtë, thash, a mos ndoshta Brikena po bën këtë gjë? Tha, jo, tha, ajo është zonë, e ka pas me Tanin. Po. Tha, jo me ty, po unë se dija jo, këtë gjë. E kam pas, e kam pas pra, me ty. Unë nuk e dija, pastaj ku ma tha, thash, okej, nëse e ka pas me Tanin, okej, po, thash se e kishte tendencioze, do të thënë që i rej derës, edhe the ka burnesha këtu, thash okej, e pas ka për mos, unë isha më, nuk e dija se që keni bo ju këtej. Jo, për derisa ti nuk më bën mu diçka personalisht, unë kur s'kam me pas me ty pse rrinë ti për Jo, shembull me Mateon që mu me muhabeti, Mateo ka nejtë edhe me Inën, edhe me ato për shembull mu me Inën nuk më shkon muhabeti, Mateo si shkon, ç'lidhje ka kjo gjë? Ose me Baby Gjin, ose me atë tjetër, atë Po, tjetër, s'ka normal. lidhje, këtu jemi me i shtëpi, Ka thënë secili kur e ka ishte lojën e Mateo vet, a kupton? te shpella që Kështu që ti ke të pëlqen Mateo diçka e tillë, do të ndërhysh të na ndash. Se këtë Jo, jemi mësuar kjo i të sill gjanat si që do me i sill vet. Unë Po nëse ti më hon fjalët e tua, Brikena, unë kam ç'a thënë ti ke them dashur me hy mes meje Ka dhe aq Bolit. shumë kamera Dhe ti ma këtu, përmeshe sa gjithmonë çdo gjë është Mateon dhe unë thash, lehtësisht e "Hë, ke dashur me hy mes meje dhe Mateos, kam Ma bërë ke këtë thënë, pyetje. po, mos, Se unë mos fillimisht do këtë të thash- pëlqen Mateo thash- dhe do të ndërhysh, Jo, se ta shumë ke pas ka ndeti thënë Mateo do të tjetërkush ndërhysh, këtë gjë. të na ndash diçka e Ta ka tillë. thënë tjetërkush këtë gjë, të pëlqen Mateos, s'ka dalë pi gojës time dashur. Kështu që Ke thënë do të ka kamera, ndërhysh. këtu është shyqyr Zotit që ka kamera. pra, shyqyr Dhe që ka kaq, unë kamera, këtë gjë këtë po e mendon. them. Do mi sill ti gjanë si çdo ti vazhdo silli dashur. Unë të kam thonë, Pa merak. do me hy mes meje Bolit, Pa me qenë merak. se e ki zanat me u Pa fut mes merak. dy çifte, thash, Biseda mos do me u fut mes meje dhe Bolit, dhe ti vazhdoj të ishe shumë Mateo, miqësore Mateo, dhe- Mateo, Mateo, thash, hë, ç'ne, a Shumë deshte me u fut mes korrekte. meje dhe Mateos, Shumë këtë pyetje të kam ba, dhe kaq. Tash, në qoftë se ty djeg, nuk është problemi im, mbaj djegnën e dashur. Mu, a djeg ty, a s'djeg, nuk më intereson. Unë e thom mendimin tem edhe ku me vazhdu me thonë, kaq. Thuaj tani, se di si fleti, mendimi im është mendimi im, mendimi yt është mendimi yt. Kështu flet Brikena. Edhe? Po pra, këto janë argumentet e tua, se një bisedë nuk e ke bërë E dot. di unë cilat janë Një bisedë nuk e argumentet ke e bërë mia. dot me mua. S'kam nevojë me t'i Nuk e ke bërë dot shfash me ty, mua. pas nuk meriton ti me S'mundem bë me bisedë pa me ty. Një bisedë nuk e ke bërë.